Që TVSH? TVSH. Ah, okej. Më thash se 50 euro blin. 50 euro, ku neve kushtim, janë pare. Po janë për gjithë. Nëse mu më çliron prej 50 eurove, do më thonë, u i thom, falënderë, ja qes votën. Nëse mu më rritet paga, mu s'më rritet se jam privat, po biznes privat. Si di, do të të rritet. Po, nuk po besoj. Po, shërbyesve civil, që janë një 82-3 mijë vetë, okej? Tash të... Po, në fund ditës, njerëzit menojnë për mirëqenien e vetë, mas pari. Tona vjen veriu. E tona vjen po sundimi i ligjit. Ti po thu ish dash me mendu, sepse nuk është bërë situata ashtu. Qe, këna. Lutem, veç lema të shpjegoj pse po menoj që s'është ashtu, të lutna. Edhe pse ma ndërprejtë Se ty po të konvenon, këna, po të konvenon me thonë se që aty, ju menoni që ka sukses edhe fokusoni jo, me që aty. Po Kosova, në një, jo për në një. Do ta me thonë, Matoshi, të lutem, veç Po. punën e interesit që sheshet dikush. Plot njerëz, ka që e shohin interesin në pikpamje pak ma gjonë. Thot, edhe nëse unë si kam punë ku me ditë sa mirë, ai e vendos bindjen në suaza ma afatgjata, thot, ma mirë le të zhvillohet shteti, se unë gjithçysh ja shoh hajrin shtetit të fortë. Po shteti sot u zhvillu. Cili është shteti zhvillimor që ka premtu Albin Kurti? Cila do projektet kapitale që i ka bo? Nuk ka. Po plot menojnë që Një koleg i yti, që tash garon në politikë, s'pe përmeni, ka i thash thumi tri projekte kapitale që për 5 vjet janë kry, tha Veriu, Unal, Veriu dhe Veliu. Amo 42.3% e kanë votu tash ata njerëz e kanë po besojnë hala. Ti vet, ti po bjen jo konsistencë me veten, ma herë tha po qeverisjen e kaluar s'po flasim. Jo, jo, s'po flasim, po po tha Ti tash po flasim po vetën sot cilën e ka. Po, Qështu tha vet? Po, njëjtë jam ty thot prap njëjtë, veç po e dredhon. Jo, ka ndryshu. Thellësisht ka ndryshu. Ta ka të e kitë zotnin zyre, që janë sërbë Kosovë. Edhe tri vetë janë zgjedhur edhe do zotnin zyre që janë do sërbë Kosovës. Tash aty do fotografi e do flamujt i kanë hjek prej zyreve. Edhe ti s'po reagon mo. Se di pse? Unë e jam për plotësisht s'ka kthim mbrapa, Albin. Mos shope Albin. Më falli. Pse na ke marrë 5 vjet? Mos më lëshu pe. Tash ke lëshu pe atje. Jo, s'ka lëshu pe hiç. Ja, a një fotografit e presidentit dhe flamuj po, për zyreve. Fotografinë e presidentit sa shqiptarët bërë në Kosovë, po le por zotë, kush ta ka jo? Se ta kanë përdhose, le por zotë se. Po thuj e u jam mësu me fol. Jo, jo, Shiko, unë dalloj unë ti. Ti e ki një subjekt politik atje, unë nuk kam subjekt politik, unë jam gazetar. Ja, nuk ka që e ka e pi shqiptarëve s'ka që e ka e fotografinë dikush. Po, la, ka. Ka, ka, Spekulim. Ja, me spekulim. Zyra me këto janë këshirë ma i kanë me rregull, si kanë asjo me rregull. Ka pas oponencë politike që... Ekziston ligji. Ja, ja që doni mos me e po, mi më Ekziston ligji. Dhe ti dënoj. Ligji. A vetë sërë do të mi dënu ligji, jo shi Jo, të gjithë. Pa se sa nga, dhe qera tu. Jo, nuk thash vetë se, unë thash të gjithë. Qojnë pesh. Shiko. Bondat kriminale nuk e kanë gulfat ma atje atë popullot që ka do të Pra ti po kthehesh po flet për qeverisën e kalume. Jam ti fol për Se që aty po keni qef ti edhe krenoi, mu kyç, se po e shini që s'ka kur gjë tjetër. Realiteti i krijuar në veri nuk lejon mu kthy mu Qeveria e Albin Kurtit nuk ka qeveris me Kosovë.